Personaliteti i letrave Pullum Kulla ka qenë i pranishëm në një mbrëmje ku u fol për letërsinë dhe publicistikën e tij në kod. Nga Lamtumir Komandant te Sallaku ose si qeshnin në diktatur, biseda u ndali dhe te vepra tjetër, një ribotim i fillimit me tregime, lelekët nuk vinë më. Eventi Buzagaz në për Shqipërinë e rrethuar me tela shpalosi për masat e kullës dhe përmes humorit e mirënjohjes. Ju falenderoj të gjithëve ju që kemi jetuar bashk, kemi vuajtur bashk. Kemi gëzuar bashk. Mirë është të dëgjosh të flasin mirë për ty. Mirë thonë që zakonisht filmat e njerëzve të vdekur kanë më shumë sukses. Ky po më ndjell mua, çfarë po më ndjell? Se marr vesh këtu. Në tërë atë periudhë që e titulluam Buzagas nëpër Shqipërinë rrethuar me tela, mund të them në atë shkretir diktatoriale, unë kam gjetur oaze, kam gjetur njerëz të cilët më kanë ndihmuar shumë. Ndërsa Irena Toçi u ndalte intuita dhe aksionet e kullës nga vitet 1960 e deri sot, Ermir Nika tha se ai ka bërë një arratisje nga Europa Lindore ku ndjej se shtetin e kishin politikanët dhe pushtetin artistët. Ndërkaq, dekania e shkencave humane në UET, Belina Budini, vëreti qasjen e tij. Pullum Kulla është në ato që guxon edhe të kritikojë edhe të jetë pak grinda vetë, edhe me pushtetin, ashtu si dhe me veten e vet. Besoj që kjo është e bukur, surprizat që krijon ky autor duke bërë edhe vetë ironi, duke përqeshur ndoshta shpeshherë edhe personalitetet me shumë pushtet, ka krijuar figurën e një ndikuesi në shumë kohë. Takimi u mbajt me një publik që bashkoi politikan, publicist, artist e sportist, shumë prej tyre të njohur të kullës.